është pjesimi me 4. Në rastin tonë është 13/72, është një numër dhjetor që do të ndahet në 4 pjesë të barabarta, apo jo? Atëherë, po shpjegoj si mënyrë të parë atë që juve nuk ju shkon ndërmend t'i ktheni në trajtësuese. 13/72 pjestim për 4 mund të shihet edhe si 13/72 për mbi 4. A mund e mund 4-ën ta kthej me emërues 10, 100, 1000? Atëherë, do t'i shumëzojmë lart dhe poshtë me sa? 25. 100. Këtu do t'a bëjmë këtë shumëzimin me 25 në shtyllë se s'kemi si të veprojmë ndryshe. Pra, 13/72 do të shumëzohet me 25-ën. Shumëzojmë me 5, pra kemi një numër dhjetor që shumëzoj një numër të plot. Do shumëzojmë si kur numrat i kishim të dy pa presje. Në regull se i harojmë regullat pastaj. 5/20, 0 një ndërmand, 5/7, 35 edhe 1/36. 6-ën 3 ndërmand, 5/3, 15 dhe 3 ndërmand, 18. 8-ën një ndërmand, 5/1, 5 dhe një ndërmand, 6. Në regull, do të shumëzoj me këtë 200 që është këtu. Letëruajmë një kvadrat bosh, që aji mund të zvëndsohet letësisht me një zero, dhe në drejtim të dyshit do të fillojmë të vendosim numrat në shumëzimi. 2/2, 4. 2/7, 14. 4, një ndërmënd. 2/3, 6 dhe një ndërmënd, 7. 2/1, 2. Kryjmë bledhjen 0, 6+4, 10, 0, një ndërmënd. 8 edhe 1 ndërmën 9 edhe 4, 13, 300 një ndërmën praf, 6 edhe 1, 7, plus 7, 14, 4, një ndërmën 2 edhe 1 ndërmën 3. Do të lëmë egzaktësisht 2 shifra pas presjes, tek prodhimi, dhe në përfundim marim 323 presje 00, ose vetëm 323. Një numër 323 për mbi 100 është numër thyesor, ne mund ta shkruajmë si numër dhjetor i cili do të ketë aq shifra pas presjes sa 0 ka në emërues. Pra do të ketë 3/23. E keni të qartë? Më e lehtë me shumëzimin. Kjo është një mënyrë. Një mënyrë tjetër është të bëjmë pjestimin gjatë, pra mënyra e dytë. Të marrim 13/72 dhe ta pjestojmë me 4. Edhe pse është me presje, presja më tregon mua që kur të mbaroj pjesimin me pjesën e plot, të vendos të herë si presje. Ja shikojni konkretisht, 4 tek 1-shi nuk hyn. Do hyte 13-ta, 4 tek 13-ta hyn 3 herë. 3 herë 4 bëjnë 12, diferenca del 1. Me qënë se është presja, vendos presjen të herë si, pastaj e ullë 7-ën. Më kuptuat se po nuk i vendosët presjen të herë si do të harroni. Atëhere, të 17, 4 hynë 4 herë, 4 herë 4, 16. Diferenca, 1, ullim 2-shin, 4 tek 12, 3 herë 4, 12. Shihni që mbetja është 0 dhe herë si është 3/23 i njëjtë si që na doli më sipër. Në ushtrimin 1, thuhet 8/2 do të pjestoj 20-ën. Po bëjmë mënyrën e parë. Po e marë 8/2, pjestim 20, po e shkruaj 8/2 për mbi 20. Është e barabartë, ka disa mënyra madje. Dikush mund të shumëzoj me 5 lart dhe poshtë dhe kthem me rrus 100. Dikush tjetër pjeston me 2 lart dhe poshtë. Pra po i bëj të dyja mënyrat. Po shumëzoj me 5. 20/5, 100. 5/20, 0 një ndërmënd, 5/8, 20 dhe një ndërmënd, 21. Do të kemi një shifër pas presje, 21/0. Jemi dakord? Me qënë se tash mam është me emërues 100 do të që presje, do të më zhvendose 2 shifra majtas. Pra do bëhet 0/410 ose 0/21 do ditë e përfundimit.
Një mënyrë tjetër e dytë, po duke përdorur vendosjen në trajthyese, është ta shkruajmë 8 presje 2 në pjesëtim 20 si 8 presje 2 për mbi 20, i pjestoj në emrues dhe në numërues me të njëjti numër, konkretisht me 2, 8 presje 2 bëhet 4 presje 1. 20 pjestim për 2 bëhet 10, 4 presje 1 do të zhvendos presjen vetëm një shifër majtas. 0 presje 21. Më kuptuat? Nuk bëm fare pjestim gjatë. Tashmë po bëjmë pjestimin gjatë. Kemi mënyrën e tretë. Mënyrë e tretë që mund përdorim është 8 presje 2 ta pjestoj me 20. A me ndoni se është e kollajshme? Asa. Edhe me rrumbullakin që më përmendi një nga shok tuaj, nuk është aq e lehtë, sepse kjo do të dilte 8, kjo do të ngeste 20. 8 për mbi 20 nuk është se do t'ju sjellë një rezultat. Prandaj përdorni vetë që dini të thyesave. Si mund të veproj me këtu? Këtu mund të veproj duke thënë që 20-a, 8-8-a sa herë hyn? 0 herë, 0 herë 20 bën 0, diferenca 8. Ulim 2-shin, po para se të uli 2-shin, do harroni të vendosni. Prandaj më mirë vendose presjen të herë, si pasaj ule 2-shin, pra bëj si pas radhës. Presja është për para se të ulesh 2-shin. Ule 2-shin, tek 82-shin 20, asaj rrën 4, 4 e 28-10, diferenca 2, shtoj 1-0. 20-a tek 20-a hyn vetëm 1. 20 diferenca 0. E shikoni? Jo gjithmonë është e lehtë të veprosh. Shikoj pak me këtë rastin që kemi këtu. Ky rasti këtu, unë ne zgjodha ka stile rastin D, sepse është 19 presje 56, pjestim për 12. Ju e dini që thyesa me emrues 12 nuk thehet dot me emrues 10 ose 100. Por ne mund të provojmë të bëjmë thjeshtime, se ndoshta na thjeshtohet një tresh aty, ndoshta. E kuptoni? Atëherë, mund të marrë 19 presje 56 për mbi 12. Por, do të provoni me pjestohen me 2 dhe do merri numër me presje, po do ishte goxha e lodhshme. Por, mund edhe të bëni pjestimin e gjatë. Më kuptoni? Pra, kur nuk e keni lehtësisht, si që patëm këtu lehtësisht krijimin e thyesave me emrues 10, 100, 1000, kur e kemi të lehtë, bëjmë këtë veprim. Kur nuk e kemi të lehtë, atëherë mund të bëjmë direkt pjestimin. Ju e mësua tashmë. Marim numrin 19 presje 56 dhe e pjestoj me 12. 12-a te pjesa e plot, pra te 19-a na hyn një herë. Një herë 12, 12, diferenca 7. Po apo jo? Atëherë, po të ulim 5-ën, mos vallë kemi presjen më përpara, pra vendosim presjen këtu. Ulet 5-a. 12-a tek 75-a, sa herë hyn? 5. Ta provojmë 5, por mund ta provojmë edhe 6. Ta provojmë një herë 6. 6 herë 2, 12, 2-shin, një ndërmend, 6 herë 1, 6, edhe një ndërmend, 7, 72. Po të provoni 5-ën, ju? Do vini të rreqë të ditë dilëse më i vogël, të provonim një numër më të madhë. Me prova, unë e bëra prova me mund. Atëherë, diferenca është 3 këtu. Ullet 6-ta. Shikojni ku vete shigjeta që ullë numrat. Vete fikse të vija që kam vendosur për të bërë diferencen. Atëherë, të 36-ta, 12-ta e hynë 3 herë. 3 herë 12, jepë 36, diferenca 0. Po të provoni, edhe këtu mund të nxirrni me thyes, por do të ishte pak më e vështirë radha e kryerjes së veprimeve.